Dalece existo, dalece yetenciyon ya Allah'tan ağırla. Ene dita kurcalı, ene mata kurmuyor, ene yetenciyon ya Allah'tan ağırla. Ulyoza, ayı mı? Saatinin bulay. Ja pra, ju përshëndes me një laj të bukur. Tekbir, tekbir, tekbir. Andreç Mayray Şabi hoca bu. Ayı mı Roger baba? Hayda, dhe na isna në pak të poshtë, ha? Ay, selam aleikum, ju përshëndes gjithve, tung tung, gjithë të mirat ju uroj bashkëfshatarve dhe shokve, dashamirve. Ay, selam aleikum.